Kandidati për kryeministër i Bullgarisë nga Partia Vazhdimi i Ndryshimit Asen Vasiljev tha se çështja e Maqedonisë së Veriut ka përfunduar tashmë dhe propozimi është dorëzuar. Kemi përfunduar tashmë punën për çështjen e Maqedonisë. Kolegët nga Republika e Maqedonisë së Veriut besojnë se ky propozim është pro-bullgar, tha Vasiljev në daljen nga takimi për negociatat e koalicionit, duke u përgjigjur pyetjes së një gazetari. Vasiljev shtoi se nëse ky propozim i modifikuar shihet si i mangët, atëherë Maqedonia ka probleme të theksuara. Duhet të jemi të kënaqur me faktin se ky propozim që në realitet konsiderohet pro-bullgar krijon probleme për fqinjët tanë, jo për ne. Ne tashmë e kaluam situatën komplekse që kishim dhe angazhimin ngelet tek Maqedonia e Veriut që të vazhdoj tutje. Në anën tjetër, krye diplomati Bujar Osmani ka cilësuar propozimin e fundit francez si trinin e fundit të vendit për bashkimin europian. Ai ka hedhur poshtë pretendimet se propozimi francez e bën gjuhën maqedonase me fusnot, duke premtuar se gjuha ruhet dhe është e barabart me gjuhët e 25 vendeve antare të BE-s. Osmani ka shpjeguar dhe detyrimin që je propozimi francez për futjen e bulgarëve në preambulën e kushtetutës së bashku me 6 bashkësi tjera etnike. Ai tha se në kushtetut përveç bulgarëve do të futen edhe malazisët dhe kroatët.